O ti zotni, që krijon familje, në fëmijët n'grun tënde ti bën më hile, në moshë kur ata janë gati me u martu, ti si prind thu jam dashuru, dhe çfarë bën një ditë, i braktis dhe ik, e len gjakun tënd shkon me tjetër kënd. A kshu është prindri, që len fëmin e vet, për dikë tjetër dhe gjakun e tret? Më shiko, zotni, më dëgjo pak mu. Bab, mos thuj se je kur len fëmin e tu. Kur ti braktis fëmin, shkon me tjetër matan, më dëgjo, zotri, ajo ka me t'lan. Ka me t'lan dikur, në një ditë vështirë. Ka me t'ra ndërmend për vajzë e për bir. Ma dëgjo një fjalë, gjaku nuk është ujë. Nëse ti braktis fëmin, çka të ka një e huj? Për dashnin ti, thu e shemi botën. Po fëmijëve tu, kush ja fshin lotët? O ma beso, Zoti ka me të vra, si nuk të vjen turp, ti s'je baba.